ti mendon kështu që është e rrezikuar Valbona? Absolutisht, është pastër si kristali. Jo vetëm e rrezikuar, do dal. Fan Club ka arritur të marrë një reagim nga miku i Valbonës. Jo, nga miku i Valbonës pak pas mbrëmjen e djeshme. Le ta dëgjoj mesazhin, nëse regjia më ndihmon. Të dëgjojmë. Lerda Sili nuk ka patur kur dashuri, dhe ky term është shumë larg Lerdit, por nuk ka patur kur as simpati, as mirënjohje, as respekt, as vlerësim, dhe nuk ka patur fare as lloj kimie me Valbonën, sepse e kundërta do duhet kishte ndodhur gjatë mbrëmjes së djeshme. Laerti kishte mundësi që të vazhdonte pikërisht atë bashkëpunim atë dyshe ku në një moment të dy mund të gjenin formën për shtatjen për të ndarë, sepse kjo ishte pabesi dhe nuk ishte një diskutim i mirë menduar mes të dyve. Kështu që Laerti tregoi që nuk është në gjendje ta menaxhojë situatën ashtu sikurse duhet. Vendimi i gabuar, hipokrizi dhe nuk është fare e vërteta ashtu sikurse u shpreh dje. Dhe me këtë vendim që Laerti ka marrë, për mua Laerti rrezikonte në prajmin e radhës. Laerti nuk është më në shtëpinë e Big Shqipe, a rrezikon, si thot miku i Valbonës, rrezikon Laerti? Për mendimin tim, Valbona nuk rrezikon, Valbona do dali, që është e sakt kjo lloj gjëje, jo rrezikon të dali, po do dali. Unë kam thënë shumë kohë më përpara, nuk ju besoj çifteve në Big Brother, derisa të dalin nga shtëpia dhe ta verifikojmë vetë, do me thënë jashtë, marrëdhënien e tyre. E thash edhe javën që kaloi që është Valbona ajo që përfiton nga Laerti dhe jo Laerti nga Valbona. Laerti është faktor pa bërë asnjë gjë ndonjëherë dhe jo më të jetë aktiv. Një storyline ka pasur Laerti Big Brother, gjithsesi ka pasur storyline me Valbonën. Po, storyline me Valbonën, po ka pasur dinamika, ka pasur dinamika të tjera. Pastaj, tjetra, ka pasur dinamika me Gertën, ka pas dinamika me Rozanën, ka pas me Aldon, ka pas tani debate dhe diskutime, po pas është forma atëherë. Është forma e Laertit që të bisedojë dhe të diskutojë në një formë të qytetëruar, le ta marrim. Është e vërtetë. Pa i dhënë shumë volum në thonjza debatit, se Laerti kur jep volum debatit, atëherë i bie që t'i dalin rrylat e fytit, më kupton, dhe normalisht të dali në origjinën e vet, sikur po flet për gjëra të tjera. Gjithsesi, dua të theksoj edhe diçka, Laerti në fund fare ka hyrë vetëm, dhe besoj që dashurin nuk ka pse e tregon në lojë, sepse dashuria tregohet jashtë. Mbas ai mund të fitojë 100.000 euroshin për të dy. Pikërisht kështu tash do unë, që s'ka dashuri. Base ne shohim çfarë shenjash na japin aty me base Laerti mund të jetë alien dhe papritur del shfaqet një dinozaur aty. Mbase për ju ka bër pabesi, unë nuk e quaj pabesi. Jo pabesi, jo. Po çfarë? Nga ana njerëzore, thash. Nga ana njerëzore ai. Sepse sa po tha para 1 minuti, të vajzën e dua, kemi marrëdhënie tonë. Doj vajzën, por historia vazhdon jashtë. Nuk do të thotë. Me çfarë logjike po argumentoni? Çfarë ka bër? Laerti ka bër lëvizjen më të zgjuar, e qartë. Më të zgjuar sepse i ka treguar banorëve aty brenda që nuk ka nevojë për asgjë. Këtë ka bërë Laerti. Okej, do të shohim në vijim, si do të shkojmë marrëdhëniet tyre. Lojtarët brenda kanë thënë që Laertin po e tërheq Valbona. Laerti ka bërë shumë mirë që ka bërë kontaktin dhe kjo e ka bërë automatikisht një lojtar të fortë. Kupton ship, e nxorri nga loja. Shumë mirë ka bërë që e nxorri. Do ta marrim me vete deri në fund. Do ndajnë 100.000 euroshin. Dashuria, po pra, dashuria le të ngelet jashtë. Nuk ishte i detyruar. Dashuria le të ngelet jashtë. Ma kupton apo jo? Le mos të jetë nuk ka pasur dashuri, shipe tjetër. Ai do të jetë lojtar single. Ne po gjykojmë çfarë bëri në lojë, më shipe. Po pra, shumë mirë ka bërë në lojë. Në lojë ka bërë shumë mirë që është ndarë. Sepse ai nuk është futur çift. Ai nuk është futur çift. Në qoftë se do ishte futur çift. Dhe do ishte ndarë nga Valbona. Po e kupton tash. Po gjykojmë koherencën e tij. Para 1 minuti tha jeni bashkë. E shpjegon jashtë ai dashurinë e lë jashtë ai, nuk ka pse nuk ka për brenda, nuk ka për jashtë. Po shumë mirë. Le të ikim në shtëpi personi. Të bëja unë. Le të ikim në shtëpi personi. Ka bërë gabim, nuk ka bërë gabim. Valbona shleu kutin për Jozin. Jozi do ta thyej kutin për të i dhënë një mundësi. Sigurisht jo, madje një detaj që unë kam përshtypjen që i ka shpëtuar publikut mbrëm. Unë kam dëshirë shumë që ai Jozi ta bëj këtë gjën për të treguar. Në momentin që mbrëm Monika shfaqe klipin e Nuk ka kuti eksimi. Është një çelës edhe diçka tjetër, një telefonat. Për herë të parë nuk e di, po më erdhi keq mënyra se si. Ndoshta unë jam edhe pak më falë, jam shumë ndjesi më përfshin. Mendon se nuk do dalë asnjë të martën, Monika? Jo, do dali.
Do dalë. Ska kotani, do dalë. Ska kotani. Do s'pasrohen Mirë, të përqendrohemi tani në një moment tjetër, një video që ka zier, domethënë, rrjetin, po flas për një moment mes Loredanës dhe Rozanës, ku Loredana po zgjonte gjithë shtëpinë edhe kjo loja e tyre është keq kuptuar pak nga publiku sepse disa e kanë parë si një akt dhune. Dhe pas çka e kemi parë videon dhe e pam që ishte një moment loje gazmor, fan klubi ka arritur të marrë edhe një rrëfim në dhomën e rrëfimit të Loredanës. Shohim pak momentin, video që është bërë virale. Dhe fan klubi ka arritur të sigurojë një deklaratë nga Loredana që do e shohim tani. Nëse regjia më ndihmon. Palazzo! O, mi të për të qeshur. 1, 2, 3, e pasaj qeshja. Ja pra njerë gjestit, dhe gjestit nuk janë ngri kelli. Ua, po se të këtë sana. Ti që njerëzit mund të kënë zemër. Këto momente të fani do kujtojmë në fund dhe jo. Shumë të qeshura, situatë shumë gazmore me Loredanën. Ronaldo, do dohet të të pyesja, pse shpeshherë publiku është sensibël, i ndjeshëm dhe i shef disa situata dhe si akt dhune? Mendoj që nëse publiku do të ishte më i ndjeshëm, besoj do të reagonte për çështje më madhore dhe shqetësuese. Unë mendoj që publiku i Big Brotherit është shumë fanatik dhe shpeshherë do gjëra ekstreme, dhe një nga gjërat ekstreme që e kënaq publikun janë zarfet e zi, apo mund të jenë fansat e Pandorës. Apo fansat e kundërshtarëve të Rozanës, të cilët kërkojnë vazhdimisht një zarf të zi. E para njërë situata ka qenë gjithë ditën, paktën se kam parë në aspektin e lojës ku dy vajzat kanë luajtur me njëra tjetrën. Duhet të kuptojmë që kur një individ është në gjumë dhe mund t'i prishet ai gjumi, mund të ketë një reagim shpërthyes, por mbi të gjitha dua të komplimentoj Loredanën, që nuk e bëri qimentra dhe nuk e zmadhoi këtë gjë, se kemi parë njerëz që mund të do ta masakronte. Ishte dikush tjetër, do ta masakronte. Do ta kishte bërë shumë herë më të madhe, për shkak siç mund ta bënte Gerta Gexharia. Sepse do ta bënte për lojë. Më tepër. Do investonte më tepër për lojë. Ti e shet keq kuptuar Rozanën, se ti e ke dhe mikeshe, she pak të keq kuptuar në këtë lojë? Unë shikoj këtë pjesën në publik. Më mbetën edhe këta njerëzit që më ndjejnë.